Tha ato që hargjojnë tepër e kanë shejton në vla. Allahun Kur'an tha, ata që hargjojnë tepër e kanë dreqin vla. Kush janë këto që hargjojnë tepër? Këto që hargjojnë tepër janë ata të cilët e hargjojnë për një dinar dy. Ata që ati ku duhet një dinar me hargjojnë, hargjojnë dy. Këto janë vlazrit e shejtonit. Islami për bazat ekonomike vuri një regull. I tha i dajt i gjëra në tri pjesë. Tha, haxhijat, nevojat. Ditave që ka ju tha? Tha kemalijat, tha plotësimet, edhe e treta tha mubedhirat, tha masrafet. Kështu i dajt i islami gjonat sa i përket ndërtimit dhe zhvillimit ekonomik në shëshirin e ti. Haxhijat, tha nevojat, nëse i keni plotësu pra, jeni mirë. Tha kemalijet, nëse një lam di, nëse di lam atrin, nëse një luster 4, në përdhomen, nëse një perë dhe vesh për zitaren, edhe 6 metre për gjomin, janë kemalijet, plëtsime. Tha, e të në pasta i shka vjen, mastrafët, malboro kent, partner, malboro i bar, malboro i zi, malboro i shkurt, malboro i gat, e lën, shka janë këto? Këto janë hargjimet, këto janë mastrafët, këto janë rebelizmi i popujve, cigar janë rebelizm. A nëse njerëzit marrin burr me ta, në edhim, ato që i kanë shitë cigare dhe kanë fabrika cigareve, ato me paqetin i cigareve e kanë fut tiketin mrena se dohoni banë me veti dhe burnin. E mërë vesh, kanë thonë pra, kush se pi dohonin, smerë vesh në burni, qështu kanë thonë, smerë vesh në burni, a i shka se pi dohonin. Dhe me thonë, a i shka se banë mbastraf pa lidhje, a i se di burnin. A i shka se helmon vetën se di burnin. A i shka gjek pare me maqinë se di burnin. Me opalash gjek pare. Me i thonë një do maqinë i shpijës, se 5 miliard, në 5 miljard. Mere opalash, në shti një avzarmin, ti qëronë të disit me gjithë të di hund. Ti qëronë. A i vetë fiq panal i gjek. Fiq panal. Vesh a i ki me opalash i gjek, a i gjek me mushkri. I gjek me maqina, i gjek me mushkni, a i gjek me buz. Edhe hala ka njës që qindrojnë, dojnë me qindru. Ka dhe hoxalar që dojnë me qindru. Ka dhe ulemo me emën bile që dojnë me qindru. Për qindrojnë ato që se i ka di paqeta me një gjep, tretin që ti një gjep, katrin e ka që thullin me ble, a i qindrojnë paqetre me qindru. Qindrojnë, po kështu po bojnë ma vetë, e ka me ven. Sa duhanji i ka slupçani. Së të qani ka dimi i dohanëgji që gjithësej. Ka pas markë Malboro, i pinë 10.000 markë në ditë e dohanë. Në ditë, 30 ditë bojnë 300.000 markë në mujtë. Se dinë këto sa që është e vërtit. Unë përja heki 200.000, 100.000 markë në mujtë i pinë dohanë. A i katuni shka s'ka venë me bleni traktor me qitë bërlokin për traktori, pisokaku, a i katuni që s'ka pare për kanalizimin, a i katuni që s'ka pare për gjamin, a i katuni që s'ka pare për antarësien, a i katuni që s'ka pare për sët për atë qetërën e për atë qetërën e për atë qetërën, a i ka pare të ne për qetërësen, ka pare për kamotën, ka pare për sigurimet, ka pare për rishpetin e doktorve, ka pare për rishpetin operacioneve, për kejt këto, si mështi kishe për këto, i ki për këto qerët. I ndëruar i gjemot, ajo që i pëndodhë nuk kanë loj, ajo që i pëndodhë 20 milion mark në dite, kanë kushtu cigaret në bosë në gjatë 4 vitëve të luftës qitetare. 20 milion mark në dite. Gjatë 4 viteve të luftës qytetare në Bosnë, 20 milion markë në ditë e cigare ka kushtu. Sa rriti duhani derin 80 markë një Malboro. Derin 80 markë një Malboro. Mësë që ditë në hisë. Sa nevoj më që ditë. Kjo po venë këtu ka dalë ka dalë. Këtu po venë. Ka dalë ka dalë po venë këtu. Se kanë Bejrut 15 pin vitin 75, këtërin vitin 90, 100 dolar një Malboro. E, dini pika u bo 100 dolar një Malboro në Bejrut gjëmatin dërshëm. U bo 100 dolar një Malboro në 76 në Bejrut, se do u vrashin, a do shqetë 100 cigare. Do u vrashin, a do bëjshin cigare. Do u bëjshin zëngin me duhen, a do ishin gjennat me plëb. Do bëjshin pasuni me cigare. E tani do janë qardak e s'kanë parmak hiqë. Ta ras pag i lindera janë do. Edhe në atë ras ta i jetë të dhëtë markë se thotë së në ri unë e pa dohen. Së në ri pa dohen. E unë shka hina këtu tash në këtë temë. Se hina?
Hina me dal, zati kur s'kam hi ku së ndal, halani mërtam, elhamdulillah. Unë hina me dal, për të bo Allahu lutjen kabul, për t'i bo duajet e tua kabul, një kusht prej kushtëve është që ti me qeni i pastër. I pastër në zemër, i pastër në mende, i pastër në dorë, i pastër në gojë. E nëse ke erën që ka Allahu Gjelle Gjelaluhu, edhe me lajket e ti i kanë thonë, erë e pat dëshirushme, e që to gjallarë që ka e pindohonin, s'ka në mundësime që ndru fare. S'ka në mundësime që ndru fare. Se jo, shka? Unë e di edhe një hoqë shoqë, shka që ndronë edhe në këtë rast, ama është interesantaj, i pinë 97 cigare në vite, edhe në kësham lijet me misk. A erë ma pa pranushme për hunën e njeriut, ash era e duanxhis kur ta përdhije me Arminski. S'ka moti çfarë emën me injit. S'ka mo çfarë emën me injit. S'ka mo erë me komplikume edhe me padëshirushme. Kusht për me u pranu, kusht për me u pranu lutjet, ash me qeni pastër, e një vend prej pastërtive ash me qeni pastër në gojë. Fa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Laula an ashukka ala ummati la amartuhum bis siwak 'inda kulli salah." Fa uzzat o ummati. Mos me paspas un frik. Se Allahu po ja udhon farz. E se ne bani ju bëna tram kam pas me ju urdhnu dhon me ila me misvat, nëse thëllin namaz. Pas har ndite. Po atëherë s'kis do anxhihit, vllavi jam i dashur. Atër s'kis do anëgjish, po t'kis pas do anëgjin kone për nga merit, ka pas me ju thonë, pra kujn e dujve, ja bishtën e të shlicës, edhe më s'ja vëshetë e ekti gojë e hiqë. Ngoj, ka të shkoni ka një bishtë të shlicë, se duni mu falë, më në fund namazit du duni me thonë, Allahumma, Rabbena të qabdel minna, inna ka ëntë të themi u l'alim, u duni me thonë, zëtë na e prano prej neve, a Allahu e pranon, vetëm prej pasër t Ka vak me folë gjëmoti shtje, ka renin me folë, unë e banë me shujtë, me thonë gjëmoti. Po ti ku për diti që najmi të lutë? Ku për diti që najmi? A na ki një dhe hartu i nërejt dur të e bodri të a? Jo, këtë po vim të gjamija, po thotë hezë Allahumme, e me na po thojmë amin po dalim. A mos na ki patë një herën vetit i neve, e të e mshel në dërën, të e mbil lomën, të i falë një dire që atë në mësë, e mas ta i notën në tërë, i qumë ka dritarja, ka i vehona gje, edhe i kemi ngrejt dur, kemi thonë, Allahumma rham ummet e Muhammedin, o zëtë ummetën e Muhammedin, ngritë e përpet. A mos na ki patë një herën? Jo, po të pidohen. Pidohen, pjesat mujsh. A mos na ki pati neve dhe neharet të kulturës, të lutjeve e sipër, të ingrej gjurët e të thonë, o Allah i em, ja Rabbi, po të lutem që i kojshies tem ti i pësh ma shumë se sa ka. A mos kemi pitu në helbet këtë edukata, a mos kemi thonë në dhe neharet, o Allah i em, si të shkojmë në hirat të ditë në gjennet, insha Allah kojshia jem hi para muhe, e unë masa ti, ja Rabbel Alemin. E ta kishe dërt, këtë lutja ka pranu Allahu Gjelle Gjelalu Huve Gjelle Shanu. Po në cëllën lutje e bojmë pra për kujshien, në bojmë për kujshien atë lutjen, të cëllën lutje e shoqërojnë dhëmbët të shtrenguar edhe kërtlojnë kapak bile. Këtë lutje e bojmë për kujshien, me ja bo Allahu halin. Këto janë cilësit e jahudive, inderuar i musliman, ato bojnë cilutje e na duhet largohemi me rënjë projektive për kësaj problematike, se shumë tabijatet huja në kanë himrena. Shumë tabijatet huja në kanë himrena. O dëho, rabdëkum, të darran wa khufja, lutë në Allahun Gjelle Gjelaluhu, të shoshërën lutin e juve dhe vëqëmëria, edhe lutë në pazër. Lutë në pazër. Lutë në pazhurdu. Fare. Innakum tad'una kariman. Innakum tad'una kariman samian basira. Ju e lutni atë që shef, atë që nin, edhe atë që është i ndershëm edhe bujar. Lutni mshaft Allahu Jalla Jalalu. Këtu në xhami te ngu dersin lutë Allahu Jalla Jalalu. Kur çohet hoxha me hip te minberi i xhumos, ai kur ti ngrejë durt në funin e shkallës parë xhumos, është një moment prej momenteve më të prapë edhe më të holë, më të prakshëm për pranimin e lutjeve.
kur të hunë gjithë hoxha në shkë.